grupi rithemelimit përmes zotit Noka ka komunikuar me policinë e shtetit duke informuar që paraprakisht aty ka mercenar. Pra në selinë e Partisë Demokratike janë vendosur paraprakisht mercenar nga ana zotit Basha. Do të thotë që policia e shtetit në lidhje me këtë shqetësim apo me këtë akuzë të ngritur nga ana e grupit të rithemelimit duhet vepronte dhe duhet merrte masa për të kontrolluar selinë e Partisë Demokratike, sepse ne kishim informacione ashtu si kishim informacione në lidhje me dyert e blinduara ku zoti Basha fatkeqësisht nuk tha të vërtetën para publikut. Ka qenë kërkesë konkrete për bërë kontroll shqiptar, por tha nuk ka dyert e blinduara, por ka ca masa, kaseta elektrike ku diun se çfarë domethënë. Kështu që të ndriçimit. Kështu që ndilla kushte, gjithë shqiptarët e panë mirë, se sa aty kishte dyert blinduara, apo më mirë themi muret blinduara, dhe ky ishte edhe irritimi më i madh i antarësisë, sepse antarësia po shkonte në shtëpinë vet. Dhe thirrja nga ana e grupit të rithemelimit ishte që mos thyeni xhama, mos prekni asgjë, sepse është shtëpia jonë dhe ne do futemi brenda. Zonja Mandia, po të hyni sot në faqen zyrtare të Partisë Demokratike, aty janë duke publikuar tashmë nga pjesa tjetër, po themi e kafazit apo e bunkerit si ta quajmë, të cilët publikojnë vimësisht duke dashur dhe ata të informojnë ndërkombëtar se kanë qenë ata viktima, se dhuna ka ardhur pikërisht nga jashtë. Dhe aty ka një strategji e cila po përdoret, dhe vjen shumë keq, domethënë që po përdoren edhe femrat aty, gratë, po dalin deputete apo antare partie, sekretare partie, të cilat kanë qenë edhe shtatzën, të cilat pas kanë qenë në atë godinë. Unë nuk e di, por nuk ka provokim më të keq të bërë nga ana e kryetarit i cili është tashmë i shkarkuar të zotit Basha, që nxjerr aty në një ditë kur është lajmëruar një protest nga ana e antarësisë, atyre që e kanë shkarkuar, për të liruar zyrat selinë e Partisë Demokratike dhe provokon me një antarësi tjetër, të cilët janë në anën e tij tashmë, sipas tij, se ata do ta kuptojnë shumë shpejt se ku ndodhen dhe në çfarë situate ndodhen, dhe i përdor ata pikërisht për të krijuar një konfrontim dhe një provokim të tillë. Në fakt, ata janë një pjesë janë deputetë që kanë marrë vota jo vetëm nga antarësia. Jo vetëm deputetë, por ishin sekretar partie, ishin antar partie, pjesëtar të kryesisë, ka aty persona që nuk janë ndoshta dhe antar partie dhe janë pjesa antarësi e kryesisë Partisë Demokratike. Kështu që unë nuk e di pse duhet provokohej një situatë e tillë, një mbledhje e tillë, duke thirrur, domethënë, kryesinë, duke thirrur deputetët, duke u dhënë mundësinë këtyre që më pas të gjendeshin në këto kushte ku do krijohej do bëhej një luftë të cilën zoti Basha e paska ditur që do të organizohej. Në fakt, dua vetëm një pjesë të shohim pak, dhe përsa kishte edhe gaz lociellës apo edhe substanca radioaktive. Dhe nuk kishte që kishte substanca të tilla radioaktive dhe kishte parashikuar që do bëhej kjo betejë me shkopa, me shpata, me substanca radioaktive dhe mbante aty brenda grashtat zona apo femra të cilat ishin në kushte të papërshtatshme.